Një ditë, një njeri kishte ardhur te profeti joni dashur Muhamedi, paqja dhe mëshira e krijuesit qoftë me të, dhe kishte bërë disa pyetje. Përgjigjet janë jetike, mos ju humbisni. Ai tha: "Dëshiroj të bëhem njeriu më i ditur." Pejgamberi ju përgjigj: "Friksoju Zotit, bëhesh njeriu më i ditur." Ai tha: "Dëshiroj të bëhem njeriu më i pasur." Pejgamberi ju përgjigj: "Bëu i kënaqur me atë që ke, do jesh njeriu më i pasur." Ai tha: "Dëshiroj të bëhem njeriu më i drejtë." Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Dëshiro për njerëzit atë që dëshiron për vete, dhe do të bëhesh njeriu më i drejtë. Dëshiroj të bëhem njeriu më i mirë." Pejgamberi ju përgjigj: "Bëu i dobishëm për njerëzit, do të jesh njeriu më i mirë." Ai tha: "Dëshiroj të bëhem njeriu më i veçantë." Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Shpeshtoje të përmendurit e Zotit, do bëhesh njeriu më i veçantë." Ai tha: "Dëshiroj që të më kompletohet imani, besimi." Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Përmirësoje moralin, sjelljen tënde, do të të plotësohet imani, besimi." Ai tha: "Dëshiroj që të bëhem prej të mirëve." Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Adhuroje Zotin, sikur je duke e parë atë, edhe pse ti nuk e sheh atë, ai të sheh ty, kështu bëhesh prej të mirëve." Ai tha: "Dëshiroj që të bëhem prej atyre që i nënshtrohen Zotit." Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Kryej farzet e Zotit, bëheshi nënshtruar ndaj tij." Ai tha: "Dëshiroj që të takoj Zotin, duke qenë i pastër nga mëkatet." Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Pastrohu nga papastërtia, do të takosh Zotin, i pastër nga mëkatet." Ai tha: "Dëshiroj që të ringjallem ditën e Kiametit në dritë." Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Mos i bë të padrejtë askujt, do të ringjallesh ditën e Kiametit në dritë." Ai tha: "Dëshiroj që të më mëshiroj Zoti ditën e Kiametit." Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Bëu i mëshirshëm ndaj vetes dhe ndaj robëve të tij. Zoti do të mëshiroj ditën e Kiametit." Ai tha: "Dëshiroj të bëhem njeriu më fisnik." Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Mos ju anko askujt për punët e tua. Do të jesh njeriu më fisnik." Ai tha: "Dëshiroj të bëhem njeriu më i fuqishëm." Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Mbështetu tek Zoti, do të bëhesh njeriu më i fuqishëm." Ai tha: "Dëshiroj që Zoti të më hap dy herë të furnizimit." Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Qëndroj i pastër, do të të hapen dy herë të furnizimit." Ai tha: "Dëshiroj që të bëhem nga të dashurit e Zotit dhe i dashur nga i dërguari i tij." Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Doja atë që Zoti dhe i dërguari i tij e duan. Do të bëhesh njeriu më i dashur." Ai tha: "Kam dëshirë që Zoti të më përgjigjet ndaj lutjes." Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Largohu nga ushqimi, pirja dhe veshmbathja haram. Të përgjigjet Zoti ndaj lutjes tënde." Ai tha: "Dëshiroj që të më mbuloj mëkatet Zoti ditën e Kiametit." Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Mbuloj të metat e vëllezërve të tu, edhe ty Zoti do t'i mbuloj të metat e tua ditën e Kiametit." Ai tha: "Çfarë të shpëton nga mëkatet ose gabimet?" Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Lotët, nënshtrimin ndaj Zotit dhe sëmundjet, durimi në sëmundjen që të ka goditur." Ai tha: "Cila vepër e mirë është më e madhe tek Zoti?" Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Morali i mirë, modestia dhe durimi ndaj belave, fatkeqësive." Ai tha: "Cila vepër e keqe është më e madhe tek Zoti?" Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Morali i keq dhe kopracia e tejskajshme." Ai tha: "Çfarë qetëson hidhërimin e Zotit në këtë botë dhe në botën tjetër?" Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Lëmosha sekrete dhe mbajtja e lidhjeve farefisnore." Ai tha:
çfarë shuan zjarrin e xhehenemit ditën e kiametit. Pejgamberi alej selam ju përgjigj: durimi në këtë botë ndaj sprovave dhe belave të ndryshme.